Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu e përshëndesim zotëriun e krijesave Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Mas një pauze bukur gjatë, e falenderojmë Allahun që sërish ne ka dhënë mundësinë që të jemi së bashku. Shfrytëzoj rastin që ta lut Allahun xhalla xhelaluhu që gjitha veprat e mira të cilat e kemi bën brenda vitit i kaluar, që Allah azza wa jall të ketë qenë i kënaqur me ne dhe ju dhe gjithë musliman, për faktin se kemi startuar me vit të ri, që aludon se gjithmonë duhet me i kalkulu hesapet tona, është pra një përkujtim për neve, që një vit kalendarik hanor ka përfundu, ka fillu një vit i ri, e që në fillimisht, do thot, nuk e kam këto temë të santme, mirë po shfrytëzoj rastin për hymje, t'ju inkurajoj se Allahu xhalla xhelalu me urtësitë e veta, ka dashur që starti i vitit të kalendarit hijri të kurorizohet edhe me një sinjal të mirë, që neve jemi tani në muajin Muharram, në datën 6, e që faktikisht me datën 9, 10 dhe 11 janë ditë e Ashurave, që faktikisht është starti i vitit, është muaji i parë i vitit, edhe janë pjesa e parë e muajit. Gjitha këto, do thotë në një farforme sinjalizojnë që ne është mirë që ta e marrim vetin, ta e motivojmë vetin që këto ditë mos t'i lëshojmë, do thotë, të paktën pa agjerim, pa nevojë për të mirë, diçka që na afron tek Allahu xhalla xhelalu, duke ditë që agjerimi i këtyre ditëve është i dashur tek Allahu xhalla xhelalu, për faktin se i fshin i mbulon, aleikum selam, i mbulon gjërat e një viti. Pra kjo është një seharit, kjo është një myshë e mirë për neve. Subhanallahu vllazni, nuk është tema jon prapë kjo që po e bëj këtë hyrje, po du me cek një karakteristik të puna e agjerimit. Do thotë posvlerës namazit, që është një sinjal, edhe është kontakt, edhe është lidhje mes robit edhe krijuesit. Allahu xhalla xhelalu ditë më të mira të vitit i kanë ndërlidh, si ditë edhe muaj i kanë ndërlidh me agjerim. Kohë pas kohe, do thotë janë ditë caktuara që Allahu don përmes këtij adhurimit na afron tek Ai. Për shembull, e kemi ditë agjerimit në aspektin mujor, në aspektin javor, në aspektin ditore, kështu me radhë, e që ndërlidhet muaji i Ramazanit, pastaj kemi thënë muaji i Shevalit, pastaj vijnë ditë e para të muajit Dhulhijhe, edhe këto ditë që do thotë pas pak ditë startojmë me ditë e muajit Ashurës, pastaj i kemi ditë e bardha të muajit, tonën e tetën e krejt këtu, do thotë në një farforme, sukur sinjalizojnë se është një përgatitje, është një zad i muslimanit që nëse muslimani din me shfrytëzu këta, pa dyshim që edhe afrohet tek Allahu, edhe është musliman më i mirë, edhe në një farforme është një seharit, që është një lajm i mirë që i kemi punë mirë tek Allahu. Pra, kjo është si hymje që do thotë të shfrytëzojmë ditët e ardhme që na vijnë. Ndërsa temën që do të flasim inshallah, do të flasim për një temë që do të na merr më tepër se sa do thotë një takim, aleikum selam. Një temë e cila do të na merr kohë më shumë se një takim, faktikisht është temë e përditshme, është inkurajuese. Do të flasim për dy citate kuranore, suratul Ahqaf, që në to ka ligje, ka rregulla, ka përkujtime, mjafton që në fjalët e Allahut xhalla xhelaluhu, e gjithmonë themi se kush është më i sinqert, më i drejtë dhe kush din më mirë se sa Allahu më shpjegoi do thotë mirësitë e tij. Prandaj në këto dy citate që do t'i shpjegojmë, kemi ligje të kalibrit të ndryshëm që kanë bëjmë me jetën shoqërore. Ndërsa tema jonë që e kemi titullu, do thotë, në bazë të nxjerrjes së mësimeve të këtyre dy citate kuranore është stacionet e jetës gjatë pikërisht në moshën 40 vjeçare. Duke ditë që jeta në tërësi është përvojë. Unë me pak fjalë përshkruaj kështu. Them se kjo i përngjan, i ngjason edhe pse pjesërisht e kemi prej këtë temë, mirë po këtu do të nxjerrim edhe ligje të veçanta, i ngjason domethënë një shtektim ose një rrugtim i gjatë. Edhe ai i cili është përgatitur për rrugtim të gjatë, kemi thënë gjithmonë përgatitet, e din, e merr hartën me vete, e din se ku do të munal. Po nuk nalet çdo kund, po ku të nalet, e din që është nal me qëllime të caktuara. Prandaj Allahu xhelle xhelaluhu e ka përzgjedh stacionin më të mirin të jetës njeriu që të nalet meditoj, është mosha 40 vjeçare. Pra ku njeriu t'i bën 40 vjet, aty e tutje do të jetë i kujdesshëm. Pra, në fjalë,
në veprime, në qëndrime e kështu me radhë. Nuk do të thotë kjo nuk aludon që para moshës 40 vjeçare ne të bën çka don. Jo, kjo nuk e ka këtë domethënie. Mirë, po për faktin se mosha 40 vjeçare, 40 vjeçare është, do të thotë, koha më e përshtatshme që njeriu në një farë forme kompleton vetveten. Për faktin se janë kompletuar studimet deri në atë moshë. Është në pyetje punësimi. Në anën tjetër, në aspektin familjar dhe shoqëror, dikush edhe fillon me përgatit më bëhet gjysh. Dikush të thosh, po na kem pa u prek askush, kjo është domthonë një princip i joni, dikush më thonë hoç, po na në këtë moshë kem hala njerëz pa u martu, çish po thu gjysh. Na po flasim principe islame, nuk po flasim në çefet njerëzve. Domthonë principe islame, mosha 40 vjeçare, 40-45, do thotë fillon dikush më përgatit më u bë gjysh. E nuk i ka hije gjyshit me smenet mirë moshën 40 vjeçare, për faktin se do të mi ditë qëndrimet e tij. E për krejt këto, kjo është një bagazh i jetës që dën do thotë me u përgatit. Andaj, pa humbur kohë, Allahu në suratul Rum, Allahu xhalla xhelaluhu, na i përkujton neve fillimisht para se të kalojmë te mosha 40 vjeçare, na i bën një refresh, na i bën një përkujtim, çysh e kemi kalu këto vite. Ka na kanë shku këto vite. Pra, Allahu në surat e Rum, citatin 54, thot kështu. Allahu ledhi khalaqakum min da'f. Allahu është ai i cili ju ka kriju juve për një dobësie, duke qenë një dopt. Pra, ky është një përkujtim i gjithë neve, se dikush i ka po 40, 50, dikush në 30, në një farë forme na, po i rekomandohemi moshës 40 vjeçare. Se ky është citat në surat e Ahqaf që na kemi ju referu për temë. Po Allahun para kësaj na përkujton që jo, edhe nëse keni bë karrierë, keni bë shkolla, keni bë diploma, jeni bë dikush gjysh, fillon Allah tash më na përkujtu ku kemi qenë na. Për çka kështu? Allahu e din më së miri. Por kur na e kujtojmë të kalunin që pas mi qenë foshnje, pas mi qenë çaj çdo, sa që rune se ky për pak vdes, për pak marran, për pak ftofët. Ja që sot çysh ke art, po nuk ke arti në çet formë, nuk e lin pra në çet formë. Nuk e linë qështë të qëshje, po ke qeni dopt. Thumë min ba'di dhafin quwwa. E pastaj Allahu ju ka bon, mas asaj dobësie forcë. Që jep me kuptu se, i shpëtut rrezikut. I shpëtut këtu të puna e dobësisë, ulemua e ka në komente ndryshme, Ibn Kaimi e ka përkufizu, do thotë e ka dhënë një formulë shumë të mirë, ka thonë, me këshirë do thotë zanafillën e krijimit njeriu të shumë interesant. Prej një pikuj. Për një pikuj që jo rrallëherë ndodh njeriu me investu kapitalin krejt që e ka për çat pikuj. Por fjala për, do thotë spermatozoidin ose çelizën vezë, për të ardhur deri te bashkëdyzimi i tyre edhe te me art të fekondimit. Shkurt me u mbarsu edhe me lind një fëmijë. Sa investimi u bën te dikush, dikuj Allah ja ka letu. Mirë po, Allah këtë e përshkruan gjendjen se ata të cilët janë, do thotë, jo të vëmendshëm në moshën 40 vjeçare, është një pjesë e njerëzve. Por ndryshe në pjesa më e madhe janë të kujdesshëm se e dinë që kanë me dalë para Allahut. E kështu Allah ja përkujton atyre që nuk janë të vëmendshëm, pra jeni të vëmendshëm se çysh një kriju ju, i nikon shumë do po Allahu me, do thotë, me dijen e tij, me drejtsinë e tij, me vullnetin e tij, ka dashur që prej çasë pikës dopt tuaj keni ardhur pra në këtë gjendje. Mas asaj dobësi ju ka dhënë Allahu forcë. Kto hin domethënë prej moshës të adoleshencës e pastaj koha e formimit njeriut e deri te forca që do thotë është rinia. Thumë xhala min ba'di quwwatin dhaf. Pra ne përkujton etapën e tretë, thotë Allah, mas asaj forcë që u ka dhënë, Allah do t'ju kthej prap në dobësi. Wa shaybe, do t'ju kthej në dobësi edhe në pleqëri. Yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah krijon çfarë të don, edhe ai është i gjithë ditur dhe i gjithfuqishëm. Pra në këtë citat kuranor, Allah na përkujton etapat e jetës. Sepse vllazni, jeta kësaj bote është e tillë, obligimet, shkollimi, problemet, sfidat e jetës, krejtja bën njeriu që ka një herë ta harron të ardhmen. Ta harron domosdoshmë takimin me Allahun, por edhe në farforme e harron të kalunën e tij. Krejt harron se ku ka qenë, këtë karrierë, këtë pozitë, këtë shkollim, këtë mirësi, këtë familje, këtë pasuni që ta ka dhënë Allahu. Pra, në një farforme kur njeriu i bën këto përkujtime, gjithmonë del rezultati i tij se vërtet
shkon paralelisht me ato që kërkon Allah. Ndërsa citatin cilin do t'i referohemi është ky. Citati 15 i suratul Ahqaf thotë kështu: "Wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana." Na e kemi porosit njeriu që të jetë bamirës ndaj prindve të tij. Hamalathu ummuhu wahna, e pastaj hamalathu ummuhu kurha. Masi ta porosit Allahu me përkujdesje ndaj prindërve e specifikon nënën për diçka të veçantë. Jo pse baba ka më pak, domethënë përkujdesje, jo pse babën s'do të më këshyr, jo për ata. Mirë, po për shkak të vujtjeve të mëdha që i ka nëna, për shkak do thotë të obligimeve që i ndaj saj, Allahu specifikon. Thotë hamalathu ummuhu kurha. Do thotë e ka bardh gjatë shtatzanis nëna me do thotë me mundime. O wadatu kurha, edhe e ka lind do thotë me vështirësi. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Shtatzania edhe gjithëdhënia e tij janë 30 muaj. Unë po e përkthej edhe citatin tjetër që ti ndërlidhim edhe ti nxjerrim ligje. Pastaj vazhdon citati tjetër. E 16. Hatta idha balagha ashuddahu. E derisa ky fëmijë i cili u lind, u bardh një herë gjatë shtatzanis me mundime, lindi me vështirësi, kur të arrin kohën e pjekurisë, po thot Allahu, wa balagha 40 sana, edhe kur ti mrin 40 vite, çka më bën tash? Pra, sikur tani Allahu xhela xhelaluhu na inkurajon edhe na këshillon që ju kaloj kjo periudhë e jetës. Ai që ka ditë me shfrytzu e ka shfrytzu. Ai që ka ditë munal mirë në stacione, i ka ardhur autobusi, i ka ardhur treni, i ka ardhur se ai noret në stacion të vetin. Në një farë forme, ai që ka ditë me shfrytzu 40 vitet me namazë, me agjerim, me punë të hajrit, i ka shfrytzu në hajër. Ai që s'ka ditë kanë kalu, po tash e tutje ti je kujdesshëm. Edhe nëse ke shfrytzuar të parat mirë, tash e tutje hala më mirë. Ai që s'ka ditë me shfrytzu mirë, tani e tutin e ti shfrytëzon mirë. Masi ta cek Allahu kët, po derisa të arrin pjekurin, edhe të arrin 40 vite, qal. Thot, pra, rani tash është me thonë, sikur kanë thonë komentatorët e Kuranit, ai që i bën 40 vite, 40 vite, rani është që tash me thonë çdo fjalë. Çfarë me thonë? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alay. O Zoti im, pra kjo është stacioni i parë i jetës, ose është këshilla e parë, o Zoti im, mundsa më shumë që ty të falenderoj për mirësitë që mi ka dhënë, gjitha mirësitë, edhe të falenderoj për prindët e mi. Wala walidayya wa an a'mala salihan. Stacioni i dytë, porosia e dytë, fjala e dytë, mirësia e dytë që do të ishte mirë me thonë, wa an a'mala salihan. O Zoti i bona 40 vite, mundsa më tani që të bëj vepra të mira, të rdahu, vepra të mira që ti i kënaqur me to. Jo veç çka do më bën. Se na kemi vrejt për njerëzve, do të thonë shumë kushi, shumë prej njerëzve ilustrohen me faktet, për shembull, është në një farë formë me thonë neglizhent, për mos me thonë indiferent, po është neglizhent ndaj ligjeve të Zotit. Domo nuk është natë namazit, vjen Ramazani, hinë dele, nuk din fort me shfrytzuar shumë të mira, ose që po falet e po agjeron, janë këto ditë mira tash vëllazni. Që këto ditë se s'po muj me dal, nuk po na lëshojnë, do thotë mirësia që ty në ditëve që vijnë, nuk po na lëshon na me dal pikë kësaj teme. Dikush për shkak shumë neglizhent ndaj këtyre ditëve. Hajde se vijnë tani të tjerat, i agjerojmë të tjerat. Ulemoja kanë thonë kështu vëllazni. Më falni që po dal pe temës pak, po du me u ilustru. Namazet nafile, sunetet që janë të ndërlidhura me farze. Për shembull, sabahi i ka 2 recate para farzit. Dreka i ka 4 recate para farzit. Akshami ka mas farzit. Yatsia ka mas farzit, edhe pse lejohet, edhe yatsia me fal namazet përpara nafile, edhe lejohet në kindi. Kan thonë ulemoja, namazet vullnetare që janë para farzeve e luajnë rolin e para përgatitjes terrenit për mu taku me Allahun finalisht. Kjo i bjen sikurse tash ndimin po im, po dalmi pak në teknologji. Zakonisht është mirë në mëngjes kur dalmi kur temperaturat janë të ulta, jo që na po dim, po na kanë thonë inxhinierat çështo. Të paktën na kanë thonë mekanik, çështo që o mirë me dhez, me dhez kerrin edhe me prit pak. Deri sa të përgatitet të nxjerr makina edhe me startu. Kjo është më e mira. Çështo kanë thonë ulemoja, për farzet sunete, nafilet para farzeve janë para përgatitje. Që jep me kuptu se kur dalsh para Allahut në farze, farzet më kon sa më i plot. Po namazet nafile mas farzeve, çfarë roli luajnë? Kan thonë ato i kompletojnë të metat që kemi bën gjatë farzeve. Edhe çka ndodh me neve? Me neve ndodh që kur në çet formë nëse na jemi në kontakt
atëherë domethënë me të vërtetë plotësohet namazi. E kur plotësohet namazi, cili është rezultati? Citati kuranor: Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi ju ndalon prej veprimeve të fshehura prej të këqijave. Në momentin që namazi nuk ndal prej të këqijave, pra bën namazin e del jashtë, i vazhdon me shumë keqardhje, gënjeshtrën, përgojimin, nuk i lën të këqijat, defektet të namazit. Pra kujdes se namazit se ke përkry namazin. Andaj, i kthehemi Ramazanit tash. Çdo ditë e Ashurës, edhe ditë e Dhulhijhes, edhe tonë tajt, edhe ditë e bardha, këto janë para përgatitje për Ramazan. E kemi vërejt një pjesë e madhe njerëzve kur din me agjëru, kur din Ramazani. Tani hoj kim shumë zheg, dita gat, shumë problem, ai nuk din me shfrytzu këtë mirësi të mirë. E krejt këtu, Allahu xhela xhelalu po thot, nëse të ka kalu një pjesë e jetës kështu, kur ti bësh 40 vite, mendo për vetveten tonë. Pra, porosia e dytë është që faktikisht ta lut Allahun që të veproj vepra të mira që Allah është razi me to, jo vetëm të bëj çfarë do vepre. Pastaj çka më bë? Stacioni i tretë, wa aslih li fi dhurriyati. Porosia e tretë ose lutja e tretë që do ta kish bën o Zot për misama familjen time. Se tash tham përgatitesh më bë gjysh, tash do të jesh i kujdesshëm se kon po e lëm për mas. Inni tup to ile stacioni 4, unë pendohem te ti. Mom kështu nuk e vazhdoj, çu e kam vazhdu deri me tani. Wa inni minal muslimin, edhe tani me plot vullnet deklaroj që jam musliman. Në një farformë i riu, sidomos tena sistemet na kanë përcjell, ish sistemi komuniste, moniste, probleme ndryshme. Edhe pse këtë smuj hala me keqardhje po e them, po hala një pjesë e atyre të cilët thirrën në emër politike që është me tar keq, hala tutën me thonë që janë musliman. Hala po na im në Evropë, po na shta Evropa, po na shta pse kështu. Kjo është problem, kjo është paktën personalisht, kjo është mendimi im personal, them që kjo është një lloj smundje që don kohë shumë kurim, kohë shumë shërim për kujdesje, për me pas puna bereqet. Musliman po nuk e di mos. Unë e them kështu, se po duhet me dorë prej temës në temë për të nxjerr mësime. Ne kemi kalu 2 kriza o vllazni. Na si popull, si komunitet, si shtet, i kemi kalu 2 kriza. Që mi dhon shembuj Evropës së botës që na jemi qita, edhe na jemi model i mirë. Cila është kriza e parë? Kriza e parë pjesëmarrja e Unionit Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të tjera për bombardime. Nuk e kanë marrë hak, ju kanë tek që ashtu edhe më në ndihmu neve, ata e kanë ditë kush jemi na. E dyta, shtetbërja. Kur e kemi bëna shtetin, këtë e kanë ditë sa jemi përqind musliman. Ata pse hala na mutut? Pse dikush mutut hala ai musliman e jo? E sukur Allahu me këtë citat koranor, tipave të tillë, personave të tillë apo kujton ti më thash, s'ke nevojë hala më thon po mshasin kom, po un jam musliman. Çka ka për çita? Çfarë benefite ka për çita? Çfarë shpërblimi ka për këta? Çka i pret këta? Thot Allah. Hala jam vetë për kthy ajetin, për koment inshallah në tardhën e shpjegoj. Thot Allah: "Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu." Çita persona që i kanë qito lutje, që din munor mirë stacione, kur ti bën 40 vite, e lusin Allahun, fillimisht me ja mësu me falëndëru për dhuntit, edhe prind që ja kanë dhënë. E lusin Allahun me ja mësu me punu punë të mira. E lusin Allahun me u pendu te Allahu. Allahu po për këtyne do t'ja pranojmë formën më të mirë në lutjet e tyne. Në formën më të mirë. Tash llogaritni vllaznisë, çysh mund Allahu më pranu lutjen e dikujt. Me çka e pranon? Me krejt ato çka e lut, edhe ja qin fishon edhe lutjen, edhe kërkesat, edhe shpërblimet të cilat faktikisht ka përgatitur për to. Allah po në formën e ka thonë këto në formën superlative. Domthon, këtyre personave që i kanë çito kritere, i plotësojnë këto kritere në formën më të mirën, do t'ja pranojnë veprat. Tjetër sa çka ka për ta? Ore të gjavëzën se jatim, do t'ja të i kajlojmë të metat e tyne, të këqijat e tyne. Në krejtë vëllaznia, nëse krejtë në file, puna namazit e përkryme, agjerimit, zekate, haxhe, krejtë me gjithat në kemi të meta. Me gjithat, do thot prap i eksponohemi gabimjeve. E Allahu po thot, për shkak të kujdesjes që jeni të e bëju, Allahu po thot do t'ja të i kajloj dhe të metat e juve. Fi ashabil xhen, përfundimi ju është prej xhenetlive. Pra, kjo është ajo mirësia të cilën Allahu xhalla xhelaluhu ja kurrizon robit e tij. Wa'd as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Ky është premtimi i do thot i Allahu xhalla xhelaluhu i vërtet për atë që juve ju ka premtuar. E kush është do thot më i sinqert se Allahu në premtimet e tij?
Pra ky është përkthimi i këtyre dy citateve kuranore që ne inshallah me ndihmën e Allahut do të mundohemi këtë ligjërat edhe do të ligjëratat në vijim që t'i shkëlqisim edhe të nxjerrim mësime aq sa kemi mundësi. Pra porosia e parë, i kthemi citatit parë prap. Do të citati i 15 ishte Allahu po thot, na e kemi porosit njeriu, insanin, termi insan këtu ulemaja nuk e kanë kalu bashkë ashtu. Se Allah nuk e ka përmend, ka thonë këtu, na e kemi porosit besimtarin. Po na po the kemi porosit insanin. Insan kur vjen që term do thot hyn këtu musliman edhe jo musliman. Hyn gjitha gjinit, edhe hyn gjitha nacionalitetet. Por në një farforme është mesazh gjithëpërfshirës se përkujdesja ndaj prindërve është obligim i gjithëve. Është obligim i gjithëve. E ta në mënyrë të veçantë himna si musliman, sepse kemi ajete tjera që e specifikojnë. Po unë po du më nal pak me bëni analizë këto vllazni se çfarë rezultatesh ka dhënë mos përkujdesja e atyre që janë musliman për prindët e tyre. Edhe rezultatet frytet që i kanë dhënë përkujdesja e muslimanëve për prindët e tyre. Do thot shumë çka nuk don edhe koment. Na e kemi do thot gjeografikisht jemi në Evropë, edhe shtetet përreth që i kemi, do thot janë model për këtë që ne po flasim. Se mos përkujdesja për prind. Këtë është ky rezultat i cili faktikisht Allahu xhela xhelalu e përshkruan këtë citat kuranor. Ku vendi i tyre pastaj është te do thot në për domet pleqve ose vdekja e tyre pa përkujdesin në shtëpia që ndodhi para 4-5 viteve që ishte në Austri, që mas 3 muajve që ka vdek një i moshuar, për shkak të aromës shumë të padurueshme që u kon në ndërtesë, e kanë pa që do thotë ka vdek këtu dikush, e raste të tilla janë shumëta për shkak të mos kujdesjes së fëmijëve për ta. Mirë, po këtu po du me nxjerrë një diçka tjetër. Gjithsesi secili prej neve mendon edhe analizon ato vallë, pse ata njerëz kështu? Pse qysh ata fëmijë mos mi dash prindët e tyre? Tu e di që për shembull nona, Allahu po në Kur'an, hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Domethënë me vështirësi, me mundime ka bërë gjatë shtatzanis, edhe me vështirësi e ka lind. Qysh ata do të kanë shkollime, kanë onën materiale, kanë më të mirë se tonën. Pse ata mos me pas këto? Ka thonë ulemoja, kjo është hakmarrja e fëmijëve ndaj prindërve. Sepse prind në kohën kur kanë pas ata nevojë më shumë të për to, shumë pak janë për kujdes. Sa janë për kujdes, çka që kanë edhe mbikëqyrjen. Qysh i bjen kjo më konkretisht? Kjo i bjen për shembull në Evropë tash. Për shkak të punësimit të madh femrave, për shkak të mos kujdeses, ato që i bojnë fëmijë gjithmonë, do thonë me një përqindje shumë të vogël, se me kështu me statistika kështu do thot del një përqindje bukur e madhe që e ka lënë 50%, e 60% që s'janë të interesuar me martu hiç. Ata që janë të interesuar me martu, janë të interesuar mos me bë fëmijë hiç. Ata që janë të interesuar me bë fëmijë përqasojnë një grup shumë i vogël. Edhe ata që bojnë fëmijë me një e përfundojnë karrierën e tyre, e kështu që na po i morëm që ata stacionit fundit që janë të interesuar me bë fëmijë. Edhe ajo që bën fëmijë, një të paktën e pas është e pa përkujdesshme për fëmijën e saj. Që më vonë do të nxjerrim disa ligje inshallah te puna e xhillanies atje, ku do të flasmi se çfarë hikmete shka, çfarë mirësish Allahu xhela xhelalu ka përmend para 1400 vjetë që bota tash, do thotë shkenca ka ardhur, do thotë mbas studime në përfundim që vërtet puna e xhillanies do të jetë do minimumi të jetë 6 muaj e plotësimit 2 vjet. Ç'është pikërisht ç'ka thonë Allahu. Analiza e kësaj është se mos përkujdesja e nonave në kohën kur fëmiu ka më shumë të nevojë për ta, do e ka shkput lidhjen nona me fëmijën gjatë maslindjes kur ka nevojë për xhillanie, që të hakmarrë kanë thonë ulemoja, ja merr tash fëmiu kur aja të plakët ose aja të plakët. Domthon kur të është në momentin kur ka nevojë për këtë fëmijë, ky është largu prej tina. Pse? Se prind nuk i kanë dhënë ndihmë këtina kur ky ka pas nevojë më shumë. Pra i kthehemi edhe në fillimin e citatit. Na e kemi porosit insanin, pra njeriu, jep me kuptu se çdo njeri që hinë atë edhe musliman, edhe jo musliman, nëse janë të përkujdesshëm ndaj prindërve, do t'ia shojnë hajrin edhe në diellën e herët. E kundërta me të kundërtën. Nëse janë të pakujdesshëm edhe në këtë bojë të vujtje, edhe në botën tjetër. Mas kësaj hyrje që i bën Allahu tham, Allahu pastaj specifikon disa mundime të nonës. Fillimisht na tha për kujdesin ndaj dy prindve. Në fillim e cekëm që nuk bën më anashkalu baba,
prindi. Mirë po e ka specifiku Allahu nanën edhe ka cek dy lloj të vështërsive. Domethënë e ka bardh gjatë shtatzanis me mund edhe e ka lind me vështërsi. Do thot mundimet e saj gjatë shtatzanis gjithmonë vllazni këto përkujtime Allah i bën si hyrje tasoj moshës 40 vjeçare që ne jemi të fol për ta. Pra, nëse dikush i ka bë 40 vite, nuk e lind çështon çit mosh. Nuk ka bën onën çit mosh, po të ka bë domethënë si foshnje. Po para se me kon foshnje fillimisht gjatë shtatzanis ka pas mundime. Edhe në gjumë, shpesh edhe ke pri zhumin, dhimbjet, problemet, qoftë fillimit, qoftë mesit, qoftë fundit shtatzanis, krejt ato janë mundime. Po nikosisht edhe me vështërsi të kalin. Saqë domethënë Islam që edhe dim, është konsiderohet një prej llojeve të shehidllakut, jashtë shehidit luftës, një prej llojeve të shehidllakut edhe vdekja e gruas gjatë lehonisë. Nëse normal i plotson konditat e Islamit, i plotson ato kushtet, kriteret, do thot me namaze, me punë të mira, Allahu xhela xhelali e ka mundsuar këtë. Po si tërsi ka thonë ulemoja, për shkak që është një vështërsi e madhe, është një krizë e madhe, Allahu për me shpagu mundin e saj e ka shtin mesin e shehideve. Kjo çka na jep me kuptu? Kjo na jep me kuptu që me të vërtetë do të më përkushtu ndaj nanës. Me të vërtetë do të më kujdes ndaj nanës. Me të vërtetë do të më sakrifiku për prind, për faktin se pas kanë hjek ata që ne kemi ardhur në çet kohë, edhe kemi ardhur në këtë situatë. Masi që Allahu i cek, do thotë këtë përkujtim e pastaj nuk kemi nevojë ndoshta për shkak që inshallah janë të ndëgjuar citate tjera që flasin për respektin ndaj prindërve dhe nënën tjetër gjinohin ndaj thyrjes së urdhave të prindërve, nuk kemi nevojë t'i kthehemi, po ta vazhdojmë, do thotë pjesën tjetër të citatit ku po thotë Allahu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Bartja, shtatzania edhe lindja janë shtatzania edhe gjithonja janë 30 muaj. Këtu juristët islam, fukahat e vllazni kanë nxjerr ligje. Unë po mundona me nxjerr disa prej tyre që na ta kemi si përkujtim. Edhe inshallah do t'i rrejmë disa tema që me të vërtetë konsideroj se janë me interes për neve të gjithëve. Një prej çështjeve që mund ta nxjerrmi prej kësaj është se me këtë citat kuranor juristët islam kanë thonë se këtu përkufizohet, do thotë minimalja e shtatzanisë, që është 6 mujore. Do thotë minimumi i shtatzanisë tani është 6 muaj. E këtu tani ulemoja kanë nxjerr ligje të tjera që nuk është tani koha që ti ceki, maksimumi ka për ulemoja që ka thonë deri në 5 vjet. Se ka numëron, do thotë edhe librat islame numërojnë shtatzani që ka marrë shkurt nana në bark filonin 5 vjet. Po këto e patëm nëse i keni përcjell kuriozitetet para 2-3 vite keni rast në Kinë që domethënë kanë do thotë mbi 5 vite faktikisht në barkun e një të moshunës një fëmijë. Që pra kjo është krejtësisht e mundshme. Kjo është një çështje. Çështja tjetër, te çështja e gjillanjes, këtu do të ndalemi pak ma tepër të flasim për to. Allahu këtu e ka cekë që shtatzania edhe gjillania janë 30 muaj. Që jep me kuptuese 24 muaj mbesin për gjillanje. Me një citat tjetër kuranor, Allahu xhela xhelalu e ka cekë në mënyrë direkte, do thotë wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra ka cekë në këtë citat kuranor, komplet dy periudhat, edhe shtatzania edhe gjillania janë do thotë 30 muaj. Kur nxjerrë shtatzania jesi 24 muaj, 2 vite të plota për gjillanje. Me një citat tjetër e ka cekë Allahu në mënyrë direkte punën e 2 vjetëve. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain. Për nanat është që ti ushqejnë me çumë zgjiut fëmijët e tyre 2 vite të plota. Për këto inshallah do të flasmi se çysh e kanë paraport dietarët islam edhe çfarë vlerash kanë pasur, gjithsesi ne inshallah të jemi edhe vigjilent, po nikosisht edhe të jemi të kujdesshëm se çysh po shfrytëzohet do thotë kjo mirësi, edhe si kanë paraport dietarët islam vlerën e gjillonis, edhe në aspektin medicinal, edhe në aspekte tjera që unë i kam nxjerr disa prej mësimeve nga ajo që e kanë thënë dietarët islam se çfarë vlerë ka çështja e gjillonis që Allahu më një herë mas për kujdeses ndaj prindve e ka thënë çështjen e edhe shtatzanisë edhe gjillonis. Gjithsesi se ka vlera të mëdha vëllazni. Në kohën tonë, unë qëllimisht do thotë jemnal, çush më thon këtë stacion ose jemnal këtë pjesë të komentimit të citatit kuranor për faktin se është paraqit një dukuri e dy anshme
ose me pole të kundërta çështja e gjillanjes. E kemi një pjesë shoqërisë, një pjesë shoqërisë kur po them ato janë dy çift, po me theks të veçantë femrat, cilat nuk janë të interesuar me ushqy fëmijët e tyre me qumsh gjiut, për arsye të ndryshme që do t'i sekim më vonë. Edhe kemi një pjesë tjetër, domethënë të shoqërisë, cilët faktikisht kanë bë ekstrem këtë rast. Cilët në një anë që shqetësikin dietarët islam nuk janë të interesuar fare me ndëgju për ligjet e Allahut, për atë arsye dhe Allahu i ka sprovu me dukurit e smundjeve të ndryshme, sikur që është kanceri i gjiut ose kanceri në mitër. Pra, krejt këto i kanë cek si fenomen të do thotë shkeljeve të këtyre ligjeve. E unë do të sik inshallah disa prej dobive që i kanë nxjerrë dietarët islam në vlerën apo në rëndësinë e gjillanjes në aspektin edhe islam dhe në aspektin shkencor. Mbështetja jon kryesore të çështjes së gjillanjes, argumentet janë të shumta që në ndërlidhen me këto, mirë po fokusohen në hadith të Aishës radhiyallahu anha, e cila thotë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-ridatu tuharrimu ma tuharrimu al-wilada." Se gjillania e ndalon ato që ndalon, do thotë edhe lindja. Por ky është një hadith, është një thënie e pejgamberit alayhis salam që është temel, është bazë që jep me kuptu se në çështjen juridike, në çështjen islame, çështja e gjillanjes së vllaznia është më e rëndësishme ose është diçka më e madhe se sa vetë thithja e fëmijët prej qumshtit nënës. Është diçka më e madhe, për faktin se ndërtohen mbi ta ligje. Që jep me kuptu se këtu në po startojmë me ta. Jep me kuptu vllazni, këtë këshilla e kemi dhënë, edhe në vend e tjera gjithsesi, ju kanë dhënë edhe xhallar para me, po në veç po ju përkujtoj me këto. Se ky rregull që ka ardhur në Islam para 1400 viteve vazhdon deri në ditët e sotme, do të vazhdojë deri në kiamet, deri në shkatrimin e kësaj bote. Që duhet jemi të kujdesshëm se nona, gruaja, bashkëshortja duhet jetë e kujdesshme gjatë çështjes së gjillanjes. Qoftë për fëmijën e vet, e me theks të veçantë te tema jon që kur jep qumshgjiut të tjerëve, fëmijëve të tjerë. Në raste kur gjatë lindjes janë dy shoqe me një dhomë, njëna për shkaqe të ndryshme në kohë mundësi me ushqim me qumshgjiut fëmijën e vet, edhe jep shoqes së saj. Ajo duhet të jetë shumë e kujdesshme, që ti numëron të thithurit se sa i ka dhënë me thith fëmijët tjetër, qoftë djalë apo vajzë, sepse mbi to tash ndërtohen ligjet islame. Se tani ai fëmijë këto e konon prej qumshtit. Edhe fëmijët e kësaj tash i ka vëllezër dhe motra. Edhe këtë tafërmit e saj i ka tafërmit e vet. Që këto janë këtë tema, do thotë që nuk është tema jone sot që ti shkëlqisim këtu, mirë po këto e bëna si hymje, që duhet jemi të kujdesshëm vëllazni, duhet jemi vigjilent. Por çito ligje vëllazni duhet më mësu na grave tona, motrave tona, se nanat veç ka kalu koha atyre, po megjithatë duhet më përkujtuar edhe nanat. Se kemi raste ku faktikisht nana thot kur të kum lind ty, kam qenë me filanën edhe i kum dhënë qumshgjit filanës që nuk është di tani, edhe kemi raste që neve si xhallar na adreson që në fund del bashkëshortja e tij del motra e tij. Kemi raste që edhe në vendin tonë këtu paraqiten, po as më tepër me theks të veçantë në tokat islame ku kanë qenë ndoshta në çat kohë neglizhent ndaj këtyre ligjeve, me kalimin e kohës për kujdesja i ka ra shkur në zinxhir që ku ka thith, domethënë filania delte nëna e tij. Pra janë çështje që me të vërtetë duhet jemi të kujdesshëm sepse janë ligje që ndërtohen në Islam, shumë rregulla Islam. Pas kësaj Islami porosit për përkujdesit të fëmijëve, që jep me kuptues se çështja e gjillanjes edhe është çështje ligjore që ndërton ligjin tonë, edhe është çështje që e ndërton fëmijën, po njëkohësisht Islami porosit të çështja e gjillanjes fillimisht na bën një porosit të veçantë që fëmiu ka një statut të veçantë në Islam. Për atë arsye Allahu xhelle xhelaluhu ka porosit në përkujdese për ta që në start thot Allah yusikumullahu fi auladikum. Allahu ju porosit juve për fëmijët e ju. Që jep me kuptuar vëllazni se qysh para 1400 viteve Allahu xhelle xhelaluhu i ka përkushtuar kujdes të veçantë për kujdesin tonë ndaj fëmijët. Në gjitha periudhat, qoftë nga lindja, si çështje e qumshtit të gjillënies, e pastaj për kujdesjen e edukim, në për kujdesje do thotë të shkollimit e kështu me radhë. Pastaj thot Allah në citatin që i ka më herët, wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha. Ky citat kuranor tani që e theksova, ko të bëj edhe me këtë pikë që
do thotë Islami na këshillon, na porosit që të kujdesemi për fëmijë, por nikosisht i specifikon të çështjes së xhillonit. Thot Allahu për nonat, në një farformë disa ulema e kanë komentuar kështu. Për nonat është obligim që ti ushqejnë fëmijët e tyre 2 vite të plota me qumsh xhiut, nëse dojnë ta plotësojnë xhillonin e mirë. Pra, kjo me kuptu se fillimisht për atë arsye Katadja një prej dietarëve të hershëm, kur e ka komentuar këtë citat kuranor, e ka nxjerrë një dobi të veçantë. Thotë se sipas këtij citati kuranor, xhillonia në Islam në fillim të shpalljes është kuptuar si farz, si obligim. Që jep me kuptu se një grua e cila ka pas mundësi me dhënë qumsh xhiut, fëmijët, edhe nuk ja ka dhënë qumshtin, është konsideruar prej gjinohave. Edhe tani ilustrohet edhe me fakte të tjera, po sido që tjetë, do thotë edhe nëse mirë si citat si preferencë, pra Allahu xhela xhelaluhu i preferon nonat që ti ushqejnë fëmijët e tyre me qumsh xhiut. Por merita më e mirë, plotësimi i xhillonies të mirë është 2 vite. Për atë arsye ju thash edhe më herët, organizata shëndetësore botërore thretain në kohën tonë që xhillonia të jetë minimumi 6 muaj e maksimumi 2 vite. Pra, thonë dietarët islam se kjo është bërë me studim që dikush prej tyre ka ardhur në përfundim që kjo është domethënë ajo distanca për të arritur xhillonin e mirë. E na e themi se këto Allahu xhela xhelalu ka thonë. Pse? Se në këtë formë arrihet domethënë plotësimi i çështjes së xhillonis, e këtu tani inshallah për shkak të kohës së ngushtë, po inshallah do ta shtyjmë për ligjëratën e ardhme, do të flasmi edhe te çështja e planifikimit familjar ose përkufizimit familjar. Që dietarët islam kanë nxjerr prej këtij citati kuranor të ngjashëm se çysh e sheh Islami çështjen e rregullimit të statutit familjes, apo aja që në kohën tonë thirret nëpër media te çështja e planifikimit familjar ose përkufizimit familjar, a ka hise Islamin ton, çka thot Islami për ton, sa kemi drejt na, a kemi të drejt në Islam me mendu rreth kësaj çështje, çysh e sheh shariati Islam çështjen e planifikimit familjar, përdorimi i mjeteve kontraceptive, qoftë në kalunën e hershme, qoftë domethënë fillim të Islamit ose gjatë kohës zbritjes së Koranit ose në kohën tonë, a ka drejt muslimani me përdor apo jo? Inshallah do të jenë tema që do të sekmin tanë. Pastaj xhillonia ka qenë e obligueshme çuçeceka në fillim, çuçecek domethënë Katadja, mirë po pjesa dënuesi dietarë islame konsiderojnë këto si preferencë. Për shkaqe të ndryshme, do thotë që dikuna prej femrave ose nanave nuk i mundsohen. Për shkak të vlerës domethënë të xhillonis në Islam, edhe për shkak të peshës që ka edhe fëmiu, edhe vetë nana, Islami inicon që në raste kur nuk ka mundësi nana me ushqim me qumsh xhiut, do thotë të huazon ose të paguën me ndeshje. Gratë cilat faktikisht i japin gjithë fëmijët me kompenzim. Edhe pse tena tradicionalisht nuk është e njohur kjo. Kjo është më tepër e njohur te arab. Edhe ato më thon drejtën te arab të hershëm, se në kohën tonë është pak gjon kështu, po megjithatë te arab, te musliman, domethënë në tokat arabe ka qenë edhe mbetet si çështje e njohur. Gruaja e cila për shkaqe të ndryshme ose në mungesë të qumshit xhiut ose për shkak të smundjeve të ndryshme s'ka mujt me ushqy fëmijën e saj me qumsh xhiut, ka pagu me kompenzim, domethënë me parë e ka pagu një femën tjetër me i dhon mos me lën fëmijën pa qumsh xhiut. Çka na jep kjo me kuptu? Kjo na jep me kuptu për do thotë rëndësinë e qumshit xhiut. Një, e dyta, rëndësinë që kanë ditë musliman qumshit xhiut 2 për shkaqe të ndryshme, qoftë shëndetësore, qoftë për shkaqe të lidhjeve, do thotë në mes fëmijës dhe nanës që do të cekë më vonë. Allahu xhela xhelalu lidhur me këtë domon që e ka licencu, pra kemi të drejtë, këto tash po duhet të cek prapë një ligj juridik, kemi të drejtë me pagu dikon një ndesh, një grua e cila don me dhon qumsh xhiut për shkak ose që i ka vdek fëmiu i saj, ose ka tepric qumshit xhiut, gruaja tjetër s'ka qumsh xhiut, kemi drejt me pagu ato dhe kompenzimin e kot lejon. Kompenzimin e kot lejon, kjo një është. Çështja e dytë që mund të nxjerr këto është, për shembull, një grua nuk qëndron mirë ekonomikisht, materialisht. Ka të drejtë, domethënë me e shit qumshtin e xhiut të saj. Ka të drejtë, domethënë, me ushqy fëmijë të tjerë me qumshtin e xhiut të saj, por natyrisht duke i mbajt kontaktet me ta. Lidhur me këtë Allah thot në Kur'an: "Wa in aradtum an tastardiu auladakum fala junaha alaykum idha salamtum ma ataytum bil ma'ruf." E nëse ju doni të thot Allahu xhelaluhu,
ti ushqeni fëmijët e juve, domethënë fjalë gjithmonë tani grua tjetër, ose në të stërdiu, të merrni me ndesha, të paguni me ndesha, në mungesë që nëna ju s'ka mundësi mi ushqy me çumzhiut, fela gjunaha aleikum, nuk ka ndales, nuk ka gjuna për juve, idha salamtu bil ma'ruf, nëse ju nikosisht e bëni edhe kompenzimin asaj mëndeshës, do më japni parat edhe silleni mirë me te ose do thot i përmbani kontratës ju. Por ky citat i Kuranit të vllazni e bën legjitim këtë ligj, edhe e bën të lejueshme këtë ligj, edhe nikosisht i jep vlerë dhe jehun të madhe çështjes së gjithëronës. Për shkak pra vlerës së çështjes së gjithëronës unë kam nxjerr disa prej dobive në aspekte ndryshme, i kam dhënë në 3 kategori, dobi shëndetësore të qumshtit gjiut për fëmijën, në aspektin, do thot në forma ndryshme, pastaj dobia e dytë psikofizike dhe edukative nga aspekti i gjithëronës, edhe kategoria e tretë, dobi shëndetësore për nënën e cila është gjithënëse. Por krejt këto vllazni kanë nxjerr edhe dietarët islam, edhe hulumtues, studiues të lamive të ndryshme, qoftë musliman, qoftë jo musliman, që i kanë nxjerr prej dobive të çështjes së gjithëronës. Pra, edhe një po i kthemi fillimit të temës tonë. Gjithsesi, na pse jemi meshkuj, disa prej neve janë prind, disa presin me u bë prind, disa thamë janë gjysh dhe presin me u bë gjysh. Që gjithë na do të me ditë këto ligje, se na kur i dim këto ligje, ja u përcjellim grave tona, ja u përcjellim domethënë vajzave tona, ja u përcjellim familjeve tona, edhe nikosisht ky ligj i Allahut shkon vend. Edhe shumë prej problemeve të cilat sillen në shoqërinë islame, do thotë nuk paraqiten si dukuri. Qoftë nga aspekti fetar, pra do të më ditë se nëse e ki dikon non prej qumshtit, me ditë se kush është ajo. Nëse e ki dikon motër ose vëlla prej qumshtit, me ditë se kush është ajo. Për shkak domosdoshmë që në Islam ka statut. Po edhe në aspektin tjetër, me ditë se jo rastësisht Islami i ka dhënë rëndësi të madhe çështjes së gjithëdhënies, se ka edhe dobi shëndetësore, psikofizike, ka dobi edukative, po nikosisht ka dobi edhe vetë nëna e cila i jep qumshgjiut, domethënë fëmijët e saj. Unë i kam nxjerrë vetë disa prej tyre, edhe pse janë të shumta të ekzistuar, po i ciki vetëm disa prej tyre. Pra, kategoria e parë është dobi shëndetësore, do të thotë për fëmijën. Çfarë dobi shëndetësore ka? Fillimisht mjek çuçi kanë cek, do thotë është çështja e sterilitetit të fëmijë qumshtit gjiut. Në bazë asaj që unë kom lexuar dhe kom dëgjuar dhe sa kom mujt me grumbullu material, natyrisht që kjo është lëmi medicinale, do thotë organizata shëndetësore botërore ka dalë me deklaratë se nëse i mbledhmi gjitha, do thotë mundësitë që i posedojmë na për do thotë për vitamine, proteine, çfarë do që grumbullohen qumshtin artificial që hapmi fëmijëve, nuk mund ta bëjmë të parafort me qumshtin e gjiut. Për shkak të pastërtisë të qumshtit të gjiut që del domethënë nga gjiu i nënës. Pastaj është i pakrahasueshëm, thonë mjek, është i pakrahasueshëm me çfarë do lloj qumshti tjetër qoftë edhe domethënë aty natyral, sikur që është qumshti i kafshëve të llojeve të ndryshme. Prandaj kemi kuptuar vëllazni se me të vërtetë ka rëndësi të madhe. Për atë arsye Allahu do thotë në një farë me cikë qoftë që marrin komentin e parë si obligim ose në komentin e përgjithshëm si preferencë e ushqimit qumshgjit, do thotë i ka vlera të veta. Në të treja kanë cik të çështja e temperaturës së qumshtit gjiut. Gjithmonë jemi të fol në aspektin medicinal, në aspektin domosdoshmë shkencor, se qumshti gjiut është i ruajtur në temperaturë i cili gjithmonë, sikurse ditën edhe natën, sikurse verës edhe dimrit, është i përshtatshëm për fëmijën. Kurse përgatitja e ushqimit e qumshtit artificial, do thotë nuk e lum këtë rol. Duke ditë, na po flasim se kemi nevojë tash me vol për kushte, çfarë kushte kanë ata në Evropë. Na po flasim për kushtet tona. E sidomos për shembull tash në stinin e dimrit, se çysh ka mundësi muni mirë në fëmijë në kushtet tona, kur ja përgatit për shembull nana fëmijët qumshtin artificial, kur temperatura për shembull kanë herë është minus 15 ose minus 20 gradë. Në çat formë për shembull sa ka mundësi me nejt gati qumshtit artificial që me koni përshtatshëm për fëmijën e posalindur. Kurse të çështja e gjithëdhënies domethënë është shumë i përshtatshëm. Në bazë të disa statistikave që i kanë cek një pjesë e mjekëve, do thotë në vitin 1939 që në bë, do thotë parafrasisht para 70 viteve këto analizë e lemën kohën tonë, i kanë cek do thotë disa prej domave të mëdha qysh në atë kohë, një pjesë e mjekëve që i kanë cek,
dëmet mëdha që i shkaktojnë fëmijëve të pasalindur me të ushqyerit me ushqim artificial. Sikur që është problemi i lukthit, problemi i kthimit i vjellurit, problemi i zorrve e ngjashëm. E që në kohën tonë çështja e lukthit, po them nuk jemi mjek, mirë po mediat e përditshme po na njoftojnë që shumë prej fëmijëve, domethënë në muaj të parë paraqitet problemi i lukthit ai. Si rezultat i kuna, një pjesë e mjekëve, do të pjesa dëmuese e mjekëve kanë cekë që nana e cila e ushqen domethënë me ushqim artificial, si rezultati i saj domethënë është edhe kjo. Ndërsa një studim i cili është bën vitin 1988, do thotë flitet se për shkak të ushqyerit të fëmijëve të posalindur me ushqim artificial, 10 milion fëmijë do thotë kanë vdekur si rezultat i saj. Pra, këtë kjo me kuptuar vëllazni për rëndësinë e madhe të qumshtit ngjijut edhe do thotë rëndësisë që ka edhe rolin që i lun te vetë shëndeti i fëmijës. Pastaj nuk po flas domethënë te çështja tjetër, te ana e vitaminave që i ka qumshti i ngjijut, edhe vitaminat domethënë që i ka ushqimi artificial që nuk janë paraforma ato që i ka parapo Allahu xhela xhelalu. Po e ceki pastaj disa dobi psikofizike nga qumshti i ngjijut, edhe do thotë dobi edukative. Edhe pse këto janë të shumta, mirë po i përmend vetëm disa prej tyre. Është vërtetuar po ashtu në bazë të ekspertizave që i kanë bërë mjekët edhe testimeve se fëmijët të cilët ushqehen ose e plotësojnë limitin që ka parapo Allahu xhela xhela 2 vite të plota, janë më të zhvilluar. Qoftë nga aspekti fizik, nga forca fizike, domethënë janë më imun, qoftë nga aspekti mendor, mental. Domethënë shumë mjekë kanë cekë që do thotë qumshti i ngjijut pas tjerësh, domethënë zhvillon edhe trunin, edhe organe të tjera, gjymtyrë të tjera bile kështu me theks të veçantë i cekin këto organe që mas tepër me kemi kontakte me to ose në funksion, si çështja e syrit, çështja e dhëmbëve, çështja e dëgjuarit. E kështu me radhë do thotë i cekin që janë gjithmonë më vitale dhe më të forta. Ata fëmijë që ushqehen me qumshti i ngjijut i kanë më të fortë këto organe dhe më të qëndrueshëm se sa fëmijët që janë me ushqim artificial. Po ashtu do ta cekë edhe një çështje që shumë rëndësi që e inicova më herët, se qumshti i ngjijut do thotë i forcon lidhjet në mes fëmijës edhe nënës. Që për neve domethënë që kjo është më interesante edhe më e rëndësishme, edhe me këto do thotë do të ndalen pak më tepër, do thotë me diskutu. Pra një prej dobive edhe shëndetësore, edhe edukative muj me qujt, të qumshtit ngjijut është se qumshti i ngjijut e lidh fëmijën me nënën e tij. Këto fillimisht dëshmojnë praktikat jetësore, dëshmojnë hulumtimet ndryshme që janë bën, mirë po edhe jeta e përditshme jone dëshmon këto. Pra Allahu xhela xhelaluhu përmes qumshtit të ngjijut ka dashur edhe na të rritemi mirë, pra fëmiu të rritet mirë, të ndihet mirë, nëna do të ndihet mirë, po njëkohësisht të mohen lidhjet mirë mes fëmijës dhe nënës. Na po flasim në aspektin praktik. Domethënë nëna e cila ka lind fëmijën, po e marrim nëna e cila qëndron në shtëpi, edhe nëna e cila është marrëdhënie pune, e cila nuk ka pas mundësi në çat kohën që e cekan fillim të ligjëratës atje që i kthehet dikur prindve mos kujdesi i fëmijëve, sepse në çet kohë kur ka pas nevojë, ajo s'u kujdes për ta. Fillimisht ana e instiktit është prezent gjithmonë. Domethënë çysh edhe për cilët e gjinia femërore. Kur fëmiu ka nevojë për thithje, e nin instikti, domethënë e nin nana këto. Çit punë e kanë studiuar edhe ekspert musliman edhe jo musliman. Kanë thonë që nuk është diçka që duhet ta anashkalohet. Hajtë se ndodheni diçka edhe mos e vroj mendën me ato që ju thojmë na. Jo, kjo ka të veçantë se që ky instinkt që nana po i nin. Faktikisht e ndin ngjijun e saj se fëmiu po kërkon me thith. Edhe kjo ja pamundson me thith. Që ky instinkt është një prej lidhjeve që e shkput, domethënë dashurinë, respektin mes fëmijës edhe nënës. Këto ka vërtetuar domthon praktika, e këto është shumë edhe në Evropë, që çysh ka mundësi për shembull një prind që me moshë 3 fëmijën e çet pi shtëpis. Kemi raste edhe në kohën e adoleshencës, e më tani kur të fillon domthon kohën e pjekurisë veç ato kanë bërë ligj që shkurt mos interesohet për fëmijën e saj ose tyre. Aq më tepër tani edhe fëmiu nuk e ka ndjenjen e prindit. E si rezultati i saj kanë thonë ekspert, po thonë edhe musliman edhe jo musliman, si rezultati i kësaj është që ja ka humbur hakun te gjithëdhënia.
Domethënë shkurt nuk i ka ushqyer me çum zgjill. Këtu ka indikatorë të tjerë, padyshim ka indikatorë të jashtëm. Mirë, por një prej indikatorëve që luan rol dominant është çështja e çumshit të zgjill. Për atë arsye po ju them me kompetencë plot. Në kohën tonë, në çet kohë që na po flasmi, shumë prej kongreseve, tubimeve, asociacione që mon me do thot nivel botëror janë të përkushtu kujdes të veçantë kësaj çështje, të kërku do thot pauzë ose pushim një vjeçar të lehonis. Pse kjo kështu? Do thot në bazë të analizave që në bën se një pjesë e madhe, nëse po flasim me për vendin tonë për shkak që po përballemi me sfida ndryshme, po flasim në nivel të shtetet që janë zhvilluara, se kanë ardhur në përfundim se rezultati shumë dukurive negative në shkatërimin e shoqërisë, edhe të familjes veçanti, është kjo çështje. Por nona domethënë gjithmonë ka qenë larg fëmijët të saj. Ka qenë në momenti kur fëmiu ka pas nevojë për kujdesën më të madhe, se kështu të paktën thonë edhe ekspert musliman. Fëmiu më shumë ti ka nevojë për kujdesin e lindjes për fëmijën. Ani pse ai s'din, ani pse ai domethënë nuk i ka të zhvilluar instinktin, edhe logjikën, nuk është i kompletuar, por nevoja e tij është e domosdoshme në periudhën 2 vjeçare. Këto e lidhe me citatin koranor që ne jemi të shpjeguar. Që për nanat është ti ushqejnë fëmijët e tyre me çum zgjill 2 vite të plota. E në çet kohë domethënë faktikisht pjesë e madhe e grave mas 1 muaj ose 2 muaj ose 3 muaj del në vend punës, edhe pjesën ndërmuese në kohën kur ka fëmiu nevojë për thithje, ajo nuk është aty. Vjen prej punës e lodhshme. Natën domethënë kur ka nevojë fëmiu, domethënë për thithje, ajo është shkurt prapë e lodhshme, edhe këtu bëhet shputja. Prandaj kjo ka një rol shumë të veçantë. E këtu na themi tash, i kthemi fillimit ligjëratës. Çeto është edhe një prej dallimeve mes neve edhe mes atyre që janë musliman, ku Allah në fillim tha, "Wa wasayna al-insana", ne kemi porositur insanin që jetë i kujdesshëm për respekt prindërve. Ata që janë insan, që janë njerëz, që shkurt se kanë njohur ligjin e Allahut, edhe që janë interesuar për respektim të prindërve, se prindërit janë interesuar për ta, rezultati i tyre është kjo, që është shturje e familjes. Nuk dihet se kush është prind dhe kush është fëmijë. Nuk ka kur farë ndjenjë ndaj njëri tjetrit. Të kundërtën e xhamit të muslimanët, që do thot është në gjendje me e sakrifikuar më të dhimbshmen për prindin e tij ose të saj. Për çka një prej rezultateve pra se elhamdulillah çështja e xhillonis ka qenë praktik e historisë të kaluane, edhe të tanishmes, po du këtu me cek pak me theks të veçantë se ka filluar më bën kjo ka gjeni dukuri në kohën tonë, e për thëmë me theks të veçantë edhe të motrat, dhe më thonë çështja e largimit të gjithanis. Shkurt, pak jenë të interesuar me ushqymin me çum zgjill, për arsye kushtimisht po thonë djallëzore ka njëherë. Pse? Jo mos me prish gjumi natën, ose mos me prish dhe më thonë bukurinë e trupit. Se natyrisht, kjo është që është reale, po vlas me fakte reale, jo me hamendje, jo me diçka çka, domethënë ose me pretendime. Këto janë reale që neve na vijnë si pyetje, edhe faktikisht si ankesa. Pse? Se keqësisht është e natyrshme që të thotë ka çrregullime, femra e cila lind dhe femra e cila nuk lind, nuk janë njëjta. Mirë, po Allahu xhelle xhelalu ka dashur në çet formë jetu na, në këtë formë i ka përsy këtu etapa. Me pak fjalë po them. Këtë mesazh më tepër ja përkushtoj motrave që të jenë të kujdesshme se bukuria, jeshia është në fazë 4-5 vjeçare. Ditën me shfrytzuar hajër, ja sheh hajrin edhe kish problem te Allah. S'ditë me shfrytzuar hajër, domthon ki mu pendu për ta, po është probleme i mrri ato të meta që të kanë ik. E në mesin e këtyre është çështja e gjithonis. S'po du me dhën fëmijë gjise, po i prishi domthon bukurinë e trupit. Kjo domthon më të vërtetë është vepër djallëzore, se këtu ka edhe hadith, që hadithi është i mirë, që ka thënë pejgamberi se femrat, gratë të cilat, nanat të cilat kanë çum zgjill, edhe i privojnë fëmijët e tyre, nuk japin çum zgjill, do të virren gjitë e tyre në ditën e gjykimit. Prandaj pra është një çështje që vërtet don përkujdesje. Andaj në këtë mesazh e përcjell edhe te motrat tona, po përcjell edhe në përgjithësi në shoqëri që të jenë të kujdesshme, se më vonë do të cikmi ose tash jep koha me cik kalimthi, edhe dobi, domethënë kategoria e tretë, dobi shëndetësore për nanën e cila është domethënë gjithënse. Pra po këtu po i përmend vetë disa prej tyre të ndryshe shumë të ekzistuara. Është vërtetuar se gjithënia është pengus e kancerit edhe në mitër edhe në gjë.
Këto do thotë krejt jemi do thotë vëmendshëm edhe krejt jemi të informuar për këtë çështje se mediat e përditshme po e promovojnë sa që është bën edhe domethënë në një farë forme është bë datë saktuar vjetore në një mënyrë jo me u solidarizu, po në atë formën me përkujtu edhe me u mundu mu përkujdes për çështjen e kancerit në gjij me theks të veçantë. E mjekët kanë orën përfundim se si rezultat ose indikator kryesor për kancerin në gjij është do pengimi i qumshtit të gjijut ose moszgjedhënia. Edhe në anën tjetër edhe çështja e mitrës. Se do ta ciki pak më vonë që e kanë cek mjek se çështja e xhillonis pas që është krejt ato dobi që i ceka dhe vlera fëmijët e krejt tjera, pas që e largon kancerin gjij, njëkohësisht e rehabiliton edhe çështjen e mitrës, që është do thotë një faktor destabilizues edhe që sjell kancerin. Pastaj mbron nënën nga shumë rreziqe të lloje të ndryshme, stresin ndihmon në kohën e shtyrjes së sterilitetit edhe çështje të tjera që faktikisht edhe këto janë dobi të saj. Pra, mjekët kanë prapë në përfundim dhe studiu se xhillonja i largon stresin nënës. Ta shqyshe, teke, sa përqind e qysh vinë ato, nuk e në hulëm të mjem. Mirë për më rëndësi është si dobi ekstra shtes, jashtë atyne që o thanë, e ki edhe këto. Se si duke dhe më thonë, femra cila ka qumë zhjit dhe nuk je fëmijët, në një farforme ka depresion të mrenshëm. Qovë në aspektin në njërë direkte në gjiju në saj, qovë në aspektin mental. E kështu që, pra është një pas se vapit që e bën me fëmijën, pas largimit të shumë smundi që mund më rreziku, dhe më dhanë e largonat depresionin. Në anën tjetër edhe e vënon sterilitetin. Këtu kemi faktet shumëta. Pra, gruaja që xhillonse e shtyn kohën e sterilitetit. Këto kemi vëllazërit dëshmitë e nënat tona dhe gjyshet tona. Deri në moshën e vonë kanë lind fëmijë. Deri në moshën e vonë kanë lind fëmijë. Si rezultati ku është kjo? Natyrisht që mund me pas indikator tjerë, t'jashtëm, mirë për mesin e tyre është edhe kjo, sepse do thotë i kanë ushqy fëmijët e tyre me qumësh gjijut, për atë arsye edhe do thotë kanë bë fëmijë deri në moshën 50 vjeçare. E në kohën tonë, domthonjë kjo është dukuri shumë e rëndë që në kohën e hershme, unë nuk jam mjek prapë jo them, por në bazë studimit që e kam bën këtë pikë, një prej dukurive që është bote kancerin mitër sidomos, është çështja e lënies së lindjes që do ta kemi inshallah temin tonë të ardhme në moshën e re. Kur do në moshën 30 vjeçare, na po flasim me përqindje masovike në aspektin global, jo në aspektin individual të një person ose persone me theks të veçantë. Po flasim në mënyrë globale, si rezultat i paraqitjes kancerit mitër është, do të thonë lënia e fëmijëve në moshën e hershme. Sa ma tepër shtyhet çështja e lindjes, as më pak rrezikohet domon çështja e kancerit mitër. Po këtë kështu po dëshmojnë mjekët. Po e që një po përfundoj me këto, shkencëtarët afrikan, domethënë kanë bënë një test sa i përket çështjes së HIV-it pozitiv, kanë thënë se femrat të cilat janë me HIV pozitiv. Këtu vëllazni un kam qef me shtru këto çështje në mënyrë domethënë rrafsh në atë aspektin që janë çështje të jetës tonë të përditshme, se çështja e HIV-it pozitiv. O vëllazni, është një çështje që populli jon, popullata jon, shoqëria jon është bukur e prekur me këto. Çka ne neve kemë kuptuar? Kjo neve ne me kuptuar që me të vërtetë do të jemi të vëmendshëm, se sa çudi dikush prej vëllezërve do thotë me u martu me një femër e cila është domosdoshmë me HIV pozitiv. E tash çka ndodh? A ka ndikim bartja e kësaj smundje të fëmijët e pasardhës? Mjekët po thonë kështu, jo na, do thotë një studim që është bën, po këtë një anketim që është bën në 2700 gra, vetëm 4% të grave që kanë qenë të prekur nga HIV pozitiv, po kanë qenë xhillonse, vetëm 4% është bart virusi HIV pozitiv të fëmijët e tyre. 96% nuk është bart të gratë që kanë qenë xhillonse, po me HIV pozitiv. Që me kuptu pra se edhe këtu e ka një dobi. Andaj pra krejt këtu, edhe pse po them shumë të ndoshta që dobi që është mirë me icin këtë aspekt, mirë po mundohem me bëni përkufizim të hymjes të temës tonë citatit kuranor, ku Allah xhela xhelal po thotë neve ju kemi porosit, apo e kemi porosit nënat që t'jin xhillonse, edhe që t'jin të kujdesme, pra në pika shumë shkurtë kjo është një prej dobive, edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin shkencor, edhe në aspektin familjar, në aspektin shoqëror, e lutem Allahun xhela xhelaluhu që të na bën prej atyre që t'jemi musliman të devotshëm
tim prej muslimanëve praktikues, lutem Allahun xhelel xhelal që të na mundson me kuptu dinin e Allahut, se sa më mirë ta kuptojmë dinin e Allahut, aq më mirë praktikojmë. E lutem Allahun që të falë gjunat tona dhe të juve të gjithë muslimanëve. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma hamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.